Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Zbulohet arsyeja e vërtetë e vdekjes së parakohshme të aktores së njohur turke. Ngjarja tronditëse që doli në dritë lidhur me vdekjen e parakohshme të aktores së njohur turke Ece Irtem. 35 vjeçarja, e cila u nda nga jeta papritur, rezulton se kishte udhëtuar drejt Tajlandës vetëm javë përpara se të ndërronte jetë. Gjatë këtij udhëtimi aktorja kishte pësuar një incident ku ishte kafshuar nga një majmun, gjë që i kishte lënë tre shenja plagësh të dukshme në krahun e saj të majtë. Ky detaj ka ngritur alarme të mëdha te familjarët dhe ekspertët mjekësorë pas vdekjes së saj. Avokati i drejtohet prokurorisë për hetim. Nisur nga paralajmërimet e mjekëve se kafshimi i majmunit mund të shkaktojë sepsis, që është helmimi i rëndë i gjakut, avokati i aktores ka dorëzuar një kërkesë zyrtare në prokurori. Përmes kësaj ujdie ligjore, mbrojtja ka kërkuar të nisë një hetim i hollësishëm për të vërtetuar nëse ekziston një lidhje direkte shkak-pasojë midis infeksionit të marrë nga kafshimi i kafshës dhe humbjes së jetës së 35 vjeçares.